efikaceni ose si që njohin u qina kapitalikoja, eshtë njohur dërtrimat luftar dhe detar të përmendën në ulqim të kohës ti, si shian dhe hyshmatlije e të tjerë. Një nga trimrit e ti si luftar dhe i zoti është dhe tregimi i luftës që ka bë me anijen pirate greke që u komandon të nga i quturi Lambro, ose si që njohen ulqinak, Karalambo Greku. Trim e pirat i njohur i asaj kohë në detin jon Adriatik e Mezve. Kjo ka ndodhur rreth vitit 1770, kur perandoria otomane kishte shtri sundimin e saj në shumë vendet Evropës, përfshirë dhe Shqiprin, Malizi dhe disa anije pirate greke, franceze, venedikese e tjera vazhdonin në këto detna. Sultani nxori ferman urdhën që kushdo të merrte iniciativë nga anijet për të zhbllokue detin nga këto grabica. Duhet thënë se anijet ulqinake ishin të shumta e të bllokuara në ulqin. Me këto kushte, Likaceni zgjodhi disa trima detar ulqinak vullnetarisht të dilnin me luftu piratët dhe të zhbllokonin detin. Me anijen që kishin përgatitur me armatimin e asaj kohe, top me mbushje nga gryka, me qengela, me pushk, barutna dhe me zemër trima, dollën e derë të hapur dhe në ujret me zdursit e Vlorës, pan nga lark barkën pirate të Lambros që e jomë. Për para se të fillonin betejën, si mas regullove dhe tare, u morën vesht dhe i pari kapitan Likoja me një senal me disa shok shkoj e u taku me kujpajin e tyre për të marrë vesht. Ato i pritën. Për t'i friksu ulqinakët, komandanti anijes greke i dha urdhën ekuipazhit ti që me të mbritur sanali ulqinakve t'i pritin dhe njëkohësisht t'i shtronin sofrën mi guvertën duke rrethue me fuqia barotin dhe mi të gjithë të vinin qëri që të friksoshin të ikni. Për që u dijit të grekve, Likacenit me shok nuk ju tremsyri dhe u ullën në sofër për të hangur. Kur erdhen të nesëmen greket në këtë vizitën në barkën e ulqinakve, Likaceni urdhëroj që për rreth sofrës të shtrieshin, të zbrazëshin grumuj baroti dhe mita të vendosin qiri. Kër e pan këtë greket u shmenën dhe Lambro ju thot, nuk kemi të marë si ulqinak që u ullën në sofër për rrëdhë barutit. Likaceni ju përgjeq, derisa ju na ofendoni dhe nuk hani bukën ton, si shbëm dhe ne, dhe që nuk dëgjoni fjallë tona me liru detin, ktheuni dhe të fillojmë luftën. Ulqinakët me gjithë se ma pak të armatosun me këndërshtar filluun sulmin dhe me mjetet e tyre u përleshen me greket dhe zun të gjallë komandantin dhe lidhën barkën e tyne duke unisë në drejtim Stamolli për të dorzu. Gjatë të rrugës duke u këshilua me vedi vendosin të presin kokën e Lambros e të qojnë gjallë, e të mos të qojnë gjallë, masë sultani mund të fali prapë e ato do të kishin pengesën. Kër e mori vesh sultani u zemru me ulqinak, në mos batimin e urdhnit, dhe dha urdhën që të mbashin se hirë në blokum anije ulqinake në daljen e portit. Ulqinak, masë sa kosht mërzitun, dhe vendosën të dalin rrethimin. Ato të holla që i kishin mbetur blen mel,
dhe i nën me fortun dhe në ershin, ata kaluan rrethimin e portit duke kaluar sasinë e melit nga njëra anë në tjetrin, pra nga kishin bash e anas jeltas. Kur e morë vesh sultani, ata ishin largu, e kur britën në rqin, u britën nga populli me shumë gëzim. Likaceni me shok doli, vullnetar ndet me luftu, prej kotorin në gryk shtamolit gjithulqini u shënun. Kan vendos shehit Mehmet, afër shpellës Haxhi Alis, me lambër grekun në det për nderin e gjithë Shqipëris. Krisi pushka gjëmoj topi, luftun trima si që moti, tu afru bark bal për bal, dersa lambër në zungjall. Në Stambol janë nis me e qu, kryt qafirit dyrekja kanë bu, i zemrum sultani urdhën ka dhanë, jesirë për qinak në janë. Masa ko shumë janë brëzit, një vendim bashkë kanë qitë, rëthimin me furtun me e kalu, narkesa me mel i kanë dimu. Shtashemir kanë mrit në qinë, i gjithë popli ka prit me gzim, kangën popli ja ka kënu, 3000 ju i skame u haru. Likacen mërë likacen, brëzia halën më rem, ur qinak trimësi zana si këtë djau kurse banorë. Si preardhje e Likacenit thuhet se ka pas një vajzë të martume me një pashë turk, e nuk dihet më gjatë, dhe një djalë të quajtur Mustafa Kapidani nga i cili e ka preardhje dhe fisi kapitanëve 600, dhe ky është vrarë në luftën e rrethimit në kalan e Shkodrës. Brezi i tretë ka qenë biri i biri Mustafa Kapidani të quajtur Lazoja. Thuhet që Likaceni e ka vorin afër gjiu të Durrësit, dhe të tartë ulqinak të kohërave tona, kur kalon në andej, hidhnin vaj e galeta në shenjë mirënjohje për te. E qërem Lazaj.